Shikues nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomatikus. Zhvillimet e fundit në Maqedoni do të jenë në fokus të emisionit sotëm, ku të ftuar kemi analistin e zhvillimeve rajonale, zotin Enver Bytyçi. Zoti Bytyçi, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, faleminderit për ftesë. Zoti Bytyçi, si po e shikoni situatën e krijuar aktualisht në Maqedoni, ku sigurisht kulmi i saj kanë qenë edhe zhvillimet sulme të armatosura në Kumanov? Ngjarja e 9 majit në Kumanov ishte, si të thuash, kulmi i zhvillimeve në Maqedoni. Dhe kjo ngjarje, me sa duket, shërbeu si indicie, si shkak, që zhvillimet në këtë vend të marrë një pamje të re, një dimension të ri. Që do të thotë? Që do të thotë që të tërheqin më shumë vëmendjen dhe angazhimin e komunitetit ndërkombëtar dhe sidomos të bashkimit evropian sa i përket zgjidhjes së krizës së stërgjatur në Maqedoni, por edhe mobilizimit të forcave opozitare për të reaguar në mënyrë qytetare, natyrisht, por me protesta të fuqishme dhe masive, ndaj situatës që është krijuar në Maqedoni, jo vetëm me ngjarjen Kumanov, por edhe me ngjarje të tjera, siç janë biseda telefonike tashmë të publikuara nga kreu opozitës së Maqedonisë. Dhe do të thosha që kjo krizë që kulmoi me ngjarjet Kumanov ka nisur që me zgjedhjet parlamentare të shkuara, zgjedhjet të cilat opozita nuk i ka njohur. Dhe vazhdon të bojkotoj. Vazhdon të bojkotoj. Zgjedhjet të cilat qeveria Gruevskit i pati manipuluar dhe vëzhgusit ndërkombëtar kanë paraqitur në raportin e tyre vërejtje serioze sa i përket zhvillimit të këtyre zgjedhjeve. Duhet të thënë që kjo eksperiencë që po ndodh në Maqedoni, ashtu siç ishte ajo e vitit 1996 në Shqipëri, tërheq vëmendjen për një fakt. Demokracia, liria, liritë të drejtat e njeriut, shteti së drejtës, barazia para ligjit, fillon që me zgjedhjet normale ose jo normale. Siç do të jenë zgjedhjet, qofshin to të përgjithshme apo lokale, ashtu do të jetë e gjithë periudha pas zgjedhore në zhvillimet e saj demokratike ose jo demokratike. Kjo eksperiencë maqedoniste e këtyre viteve të fundit, pra fillon, kjo krizë fillon me manipulimin e zgjedhjeve në këtë vend. Së dyti, kulmi i krizës në Maqedoni arriti me publikimin e bisedave telefonike, me të cilat opinioni publik është njohur me faktin se udhëheqja e Maqedonisë përfshin edhe kryeministrin, po sidomos ministra e brendshme Jankulovska. Ishin përfshirë në afera të ndryshme, në mbrojtjen e krimit dhe të kriminelve, në inskenimin e ngjarjeve të dhunshme deri të vrasjes së personave, siç ishte rasti i një të riu të Maqedonisë, por edhe të ngjarjeve të tjera që kanë bënë me shqiptarët. Dhe të gjitha bisedat telefonike në përmbajtjen e tyre kanë afera korruptive njëkohësisht në fushën ekonomisë, në fushën financiare, në fushën e biznesit. Kemi një qeverisje të inkriminuar dhe të korruptuar. Kështu që lëvizja e sotme për të çliruar Maqedoninë nga ky kolaps, do të thosha, është një lëvizje për dekriminalizimin e shoqërisë të politikës në Maqedoni, është një lëvizje për rikthimin e Maqedonisë në binaret e një shteti normal, është një lëvizje për rikthimin e Maqedonisë në binaret e një vendi ku respektohen liritë dhe të drejtat e njeriut dhe parimet demokratike në lidhje me fjallën e lirë, me median, me opozitën, me pronën, me punën dhe me gjithçka tjetër, pa diskriminime. Është një lëvizje që synon shkatrimin e klaneve mbi bazën e të cilave janë ndërtuar fatkeqësisht partitë politike në Maqedoni dhe në rajonin tonë. Dhe ky klanizim është
shkaku i gjithasaj që farë ndodhë në Macedoni, sepse një politik e klanizuar, një politik e monopolizuar, një politik e mështetur në interesa të ngushta të një grupit saktuar, klientelist, gjithmonë do të qojë në kriza të qeverisjes, sepse qeverisja nuk mund të bazohet në parime klienteliste. Qeverisja ka sukses vetëm nëse bazohet në parimet e demokracisë liberale të një shteti liberal. A mendoni se është Maqedonia në buzë të një konflikti si ai vitit 2001 dhe sa mund të rrezikojë rajonin tonë kjo? Unë mendoj dhe besoj që Maqedonia nuk do të rrëshqasë në një konflikt të ngjashëm si ai vitit 2001, për arsyeën e thjeshtë se Maqedoni në këtë rast kemi një opozitë të fuqishme maqedonase, gjë që në vitin 2001 nuk e kishim. Për arsyeën tjetër se shqiptarët nuk janë të interesuar që në Maqedoni të ketë konflikt dhe përplasje etnike, madje as politike. Për arsyeën tjetër se një konflikt në Maqedoni do të për një konflikt në Maqedoni do të ishin të interesuar forca të erdha, do të quaja, të cilat synojnë destabilizimin e rajonit. Dhe destabilizimi i Maqedonisë është kret e besueshme se nuk do të ishte në të mirë të paqes, sigurisë dhe stabilitetit, jo vetëm në rajon, por edhe më gjerëse rajoni. Dhe ajo çfarë dua të them është se në praktikën e drejtimit dhe qeverisjes Gruevskit janë vënë re prirje dhe tendenca të destabilizimit të Maqedonisë. Ky është ndoshta rreziku më i madh i kësaj qeverisje, përveç se shkelje së rëndë të drejtave të njeriut dhe të parimeve demokracisë në drejtimin e vendit. Destabilizimi i Maqedonisë bëhet me qëllim shkatrimin e saj, ose ndarjen e saj, ose të thosha krijimin e një konfederate midis shqiptarëve dhe maqedonësve. Kur thoni destabilizimi, ku e drejtoni gishtin, tek qeveria? Qeveria e Gruevskit ka qenë dhe mbetet faktori kryesor i interesuar në analizën time për të destabilizuar Maqedoninë. Që do të thotë se Gruevski kërkon ndarjen e Maqedonisë? Që do të thotë që Gruevski dhe sidomos bashkëpunëtorët e tij, të tipit Jankulovska, kanë punuar dhe punojnë për ndarjen e Maqedonisë. Çfarë përfitojnë ata nga një ndarje e tillë? Ata përfitojnë thjesht pozicionimin prolindjes. Ndarja e Maqedonisë do të ishte një katastrofë për rajonin për shumë arsye. Së pari sepse do nxiste destabilizim në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Por zinxhiri i destabilizimit dhe i konfliktit do të shtrihej ndoshta edhe më gjerë. Maqedonia është një vend me një rëndësi strategjike në rajon. Është në zemër të Ballkanit. Maqedonia është një vend në konflikt me Greqi, në konflikt me Bullgari, në konflikt me Shqiptaret, flasë për pjesën maqedonse, e cila qeverisë sot, opozita ka dhënë shenjat të tjerat, pozitive do t'i quja, dhe në kushtet, të të shojmë, është, edhe unë jam skeptik, por gjithsesi opozita sinjalit i ka të qarta dhe të besueshme, dhe unë besoj që një opozit pro-perëndimore është edhe një opozit pro-shqiptare. Dhe një vi zhvillimi në drejtim të integrimit euroatlantik është në interes të shqiptarëve. Gruevski ka qenë pa interesuar. Gruevski ka bllokuar integrimin e Maqedonisë prej 10 vitesh në Bashkimin Evropian, ka bllokuar prej 6 vitesh në NATO. Dhe është vërtet që Greqia ka përgjegjësitë e saj në bllokimin në dhënien e vetos, por unë nuk besoj që Gruevski ka qenë i interesuar që, ose nuk e ka përdorë veton greke si një element për të forcuar pozitat e tij nacionaliste prolindore në shtetin e Maqedonisë. Nëse Maqedonia do të destabilizohet, e them me bindje të plot se Rusia do ta kishte shumë herë më të lehtë për të qenë
prezent në Ballkan. Rrugëtja e shtetit Macedonisë, por me një zhvillim të ri, me ndryshime të reja kushtetuse, si një shtet dy kombësh të daquja, dhe të qytetarëve të tjerë të Macedonisë, me të drejt të shqiptarëve për të vendosur edhe këta për ndryshimet kushtetuse dhe për zhvillimit e reja kushtetuse, duke ruajtur të drejtën që përfaqësuesit e shqiptarëve në parlament të kenë të votojnë 2/3 e tyre për ndryshimet kushtetuese, pra për të dhënë shqiptarëve efektivisht dhe kushtetueshmërisht të drejtën e shtetit kom në Maqedoni, së bashku me maqedoncit. Nëse do ndodhe kjo, besoj që Maqedonia do ruhet si shtet, do ketë stabilitet dhe bashkëpunimi midis shqiptarëve dhe maqedonasve do të vinjet mbi bazat e reja të një besimi reciprok. Në fund të fundit, si në gjithë shoqërinë, edhe shtetet, sidomos shtetet shumë komshe, i mban në këmbë besueshmëria midis popujve që përbëjnë të njëjtin shtet. Kemi rastin e Zvicrës, një shtet, një vend ku për 700 vjet nuk ka patur asnjë konflikt. Dhe natyrisht ka një zhvillim të cilin e admiron kushdo në botë. Maqedonia ka mundësi që të adaptoj praktika dhe eksperiencat saktuara me qëllim që të ruhet kompakte, të ruaj shtetësinë e vet dhe të integrohet në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Rrugë tjetër nuk ka. Gruevski ka besuar që ka edhe një rrugë të dytë, kështu mendoj unë. Derisa Jankulovska bën një deklarim të tillë përkundër shqiptarëve, cilët dëshironte që t'i shfaroste brenda një ore, do të thotë që qeveria e Gruevskit është një qeveri e inkriminuar dhe raciste. Do të thotë që politikat e zhvillimit dhe të ekuilibrit midis etnive në Maqedoni kanë qenë politika të gabuara të bazuara nga filozofia raciste. Edhe Hitleri dhe Miloševiqi që njihen për ashpërsin dhe genocidin që kanë ushtruar mbi popujt e tjerë, kanë arritur deri tek pika që Gjermania o do bëhet e madhe o s'do ekzistoj, ose Miloševiqi thoshte në fushë Kosovë, Serbia ose do bëhet e madhe ose s'do ekzistoj, të njëjtën slogan me Hitleri, por do ta quaja këtë slogan shumë më të moderuar se sa deklarimin e Jankulovskës. Dhe mos harroni që Jankulovska ishte për krah kryeministit Gruevski në protestën e fundit ose demonstrimin e fundit të forcës, do të thoja, sepse nëse qeveria nxjerr në demonstrata ose në protesta qytetare, do të thotë që kërkon një konflikt në vendin e tij. Dhe një qeveri që kërkon konflikt në vendin e vet, ajo është një qeveri antidemokratike, një qeveri jo popullore dhe një qeveri antikombëtare, do ta quaj njësisht. Që rrezikon stabilitetin e vendit të tij, padyshim, por edhe stabilitetin e fqinjëve të vet. Në këtë kuadër do thosha që rrezikon dhe shtetin për të ruajtur pushtetin. Rrezikon shtetin, rrezikon gjithçka, mjafton që të ruhet pushteti. Mentaliteti i ruajtjes së pushtetit ose i marrjes me çdo kusht i pushtetit në Ballkan është një mentalitet tashmë i njohur, i trashëguar bilis nga zhvillimet historike të dy shekujve të fundit ose të një shekullit të fundit, dhe ky mentalitet duhet të marrë fund. Nëse nuk merr fund, nuk ka integrim, nuk ka bashkëpunim, nuk ka dhe zhvillim. Në fund fundit, projektet e mëdha që do të realizohen në rajonin e Evropës juglindore dhe në Ballkan, kërkojnë një treg më të madh se sa Shqipëria, një treg më të madh se sa Maqedonia, dhe për këtë arsye duhet detyrimisht një integrim i plot i të gjitha vendeve të rajonit që vendi të zhvillohet në kuptimin e infrastrukturës, në kuptimin e investimeve, në kuptimin e punësimit, në kuptimin e qarkullimit të lirë, të mallrave dhe të konkurrencës së ndeshme midis vendeve, do të thosha. Zoti Bëdyçi, kemi parë brenda pak ditësh dy protesta, ato të organizuar nga opozita LSDM e Zaevit dhe nga partia në pushtet e Gruevskit. Në protestën e LSDM kemi parë
flamu i shqiptar, ndërsa në atë të Gruevskit, flamu i serb, ju si e shpjegoni këtë? Më parë thash që politikat e Gruevskit janë politika lindore pro-ruse. Ndërkohë që opozita është shfaqur si një opozit me koncepte, me orientim pro-perëndimor. Dhe në këtë kuptim do të thosha që kriza dhe konflikti në Maqedoni sot i ngjan krizës dhe konfliktit në Ukrainë. Ka një ngjashmëri apo jo? Ka një ngjashmëri, natyrisht me ndryshime të caktuara, sepse në Maqedoni nuk ka një Krime të banuar me rusët, por kriza në Maqedoni është edhe për shkak të konfliktit midis rrymave të ndryshme pro-perëndimore dhe pro-lindore. Fatkeqësisht, në krye të rrymave pro-lindore janë ata që qeverisin Maqedoninë. Fatmirësisht, ata që japin shpresën dhe duhet të japin shpresën Maqedonisë janë në opozitë, çka do thotë që Maqedonia shpresojnë të ketë një të ardhme. Dhe orientimi pro-perëndimor i Zajev është i qartë dhe i shpallur. Shqiptarët natyrisht kanë qenë, janë dhe do të mbeten pro-perëndimor, por fatkeqësisht shqiptarët nuk janë të përfaqësuar në pikpamje politike. Partit politike që ekzistojnë sot në Maqedoni, partit politike shqiptare që ekzistojnë sot në Maqedoni, janë partit politike kliente të qeverisë Gruevskit. Por janë votuar nga shqiptarët? Janë të votuar nga shqiptarët natyrisht, dhe politikanët tashmë, madje edhe Ali Ahmeti në një studio televizive thoshte që ne kemi shumë fishuar votat nga viti 2001 deri në zgjedhjet e fundit parlamentare në Maqedoni, por kjo nuk është tregus i qëndrimeve të drejta dhe korrekte të partive politike në Maqedoni, sa i përket krizës. Ali Ahmeti, për shembull, duhej detyrimisht të kishte shpallë prej ditësh të tërheqen nga qeveria e Gruevskit, dhe si dëshmi e asaj që dënon dhunën në Kumanov në ratë të parë kundër shqiptarëve. Sot, ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim nuk duhet ishin në kabinetin e Nikola Gruevskit. Kjo do të qonte në krizë qeveritare, pa dyshim, por është një ndimesë e madhe që do të jepte Ali Ahmeti zgjidhjes e krizës në Maqedoni. Në të njëjtën linjë që ndronë edhe Mendu Thaçi, me gjithësi në opozitë. Dhe unë besoj që të dy lideret kryesorë të përfaqësuar në parlament janë peng të Gruevskit, me sa duket, kanë marrë pjesë në afera të ndryshme, të cilat Gruevski i ka provat në dorë, dhe u bën presion që këta të mos reagojnë kundër qeverisë së tij. Kjo është e papranueshme. Edhe qeveria shqiptare dhe qeveria Kosovës duhet detyrimisht, po e kërkon Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dorëheqjen e Gruevskit. Nërsa qeveria shqiptare, lideret politik shqiptar në Maqedoni, qeveria Kosovës ende nuk kanë artikuluar një kërkesë të tillë, natyrisht thjesht si mendim ose si opinion së paku, që të jepet zgjidhje përfundimisht krizës në Maqedoni. Kemi deklaratën e kryeministrit Rama të dhënë ditën e djeshme, ku shprehet se qeveria Maqedonase duhet respektoj marrëveshjen e orit, ndryshe nuk do të ketë antarësim në NATO. Si e shikoni këtë deklaratë kryeministrit të Shqipërisë? Ka dy aspekte që duhet të analizojmë në këtë deklaratë. Së pari, aspekti themelor është ajo që thashtë edhe më parë, se marrëveshja e orit ka marrë fund në Kumanov. Duhet një marrëveshje e re. Marrëveshje e re e cila të kapërcej ato të drejta që shqiptarët kanë fituar me marrëveshje. Dhe është koha e duhur, besoj tani. Dhe është koha më optimale e mundshme për këtë. Fatkeqësisht, shqiptarët nuk kanë lider politik që t'i artikulojnë kërkesat e tyre në këtë moment kur kërkohet një zgjidhje radikale, do t'a quaja unë, të sa i përket jo vetëm qeverisjes, por edhe orientimit të Maqedonisë. Kështu që nuk mund të flitet për marrëveshjet orit në këto kushte, në këto situata. Të flasësh për marrëveshjen e orit në kushtet kur në Kumanov ka ndodhur një tragjedi, do të thuaja, dhe kjo tragjedi është inskenuar nga
qeveria Macedonëse, madje mendimin e shërbimeve të fsheta antiperendimore dhe antishqiptare, tashmë fatmirësisht që me datën 9 kam shprehur këtë opinion, dhe praktika po tregon botime të ndryshme në mediat perendimore po dëshmojnë se ngjarjet e Kumbanovës ishin skenuar nga qeveria e Gruevskit. Dhe në këto kushte të flasësh për marrëveshjen e orit, për mua është te kaluar. Së dyti sa i përket presionit të përdorimit të vetos për pranimin në NATO, apo në NATO është fjala, nga ana e Shqipërisë është jo realiste, për dy arsye. Së pari se ne nuk e ndihmojmë integrimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO me veton tonë, përkundrazi e pengojmë. Shqipëria dhe Shqiptarët duhet të jenë aktorët kryesor të interesuar në rajon për integrimin e Maqedonisë. Në asnjë rrethan, për asnjë arsye, vetoja e Shqipërisë nuk mund të jetë në interes të Shqiptarëve për të pengu integrimit e Maqedonisë. E para, e dyta, Shqipëria nuk ka kapacitetet e duhura që në kundërshtim me vullnetin e fuqive të tjera që janë antare të NATO-s të përdorën veton në vendimmarrjen. Nëse amerikanët do të votojnë pro antarësimit NATO, është e padiskutueshme që Shqipëria do të jetë pjesë e votimit pro. Kështu që deklaratat e përfaqësuesve të shtetit shqiptar duhet të jenë, besoj, duhet të jenë më serioze, duhet të jenë më të pjekura, duhet të kenë një bazë të shëndosh logjike me qëllim që të shërbejnë vërtet zgjidhjes së krizës në Maqedoni. Ajo që do duhet të kërkon të qeveria shqiptare e përsërisë edhe njëherë është zgjidhja e krizës në Maqedoni nëpërmjet zgjedhjeve të reja parlamentare të parakoshme, nëpërmjet një marrëveshje midis forcave politike në Maqedoni për të shkuar detyrimisht në zgjedhje të reja. Me apo pa Nikola Gruevskin, kjo është çështje e brendshme që mund ta zgjidhin dhe duhet ta zgjidhin forcat politike në Maqedoni, por kërkesa e qeverisë shqiptare, qeverisë Kosovës duhet të jetë detyrimisht zgjidhje politike nëpërmjet zgjedhjeve të parakoshme. Zoti Bytyçi, ju falenderoj shumë për analizën që dhatë në Diplomatikus. Faleminderit juve. Shikues nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkëshim javën tjetër, vijonit na shkruani sugjerimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Mirupafshim.